Kancelari Gjerman Olaf Scholz u shpre sot në Berlin kundër bilateralizmi të procesit të zjerimit të bashkimit e Europian. Scholz e tha këtë në përgjigjet e një pyetje për motmarveshet e fundit mes Greqis dhe Shqibëris gjatë konferences së shtypit me Kryeministrin Grek Mitsotakis. Kancelari Social-Demokrat teksoj gjithashtu se në të gjitha motmarveshet midis vendeve të rajonit, Berlini është në anën e procesit antarësimit në bëhe sepse dëshiron që kandidatët për antarësim të arinë atë sa më shpet. Shullë sta gjithashtu se është e nevojshme të shkojët drejt afrimit të mëteshëm të vendeve të Balkanit përëndimor, të cilave ju dha premtimi për antarësim pikërisht 20 vjetë më parë në samitin e Selaniku 2003.